Thëm para se me hongër, mi pastru mandarinat, tash kur t'ja nis shti mi pastru një herë. E tani me mendu që du të me dojë levore, ja nis me hongër ma pak, nuk Se janë prita, 2 ja. kilogram. Veç pak, Lenë, se kam e vetë Chat GPT-n, se s'jam të të besu që punën, këto janë shëndetshme, o vlla. Jo në A shëndetshme, bën po me i edhe konsumu 2 kg mandarina pa nal, kam e vetë Chati. Mundja shqiptarëve. Pa i besu, nuk i besoj njerit pa Veç Chatit. pak, ku Adrilone? Që qa po thot Chat GPT-ja? Po thot këtë në rregull është, ama nuk është de po bërë këtë. Okej, po të besoj Lin. Jo me hongër shumë mandarina, u kry. Jo 2 kg mandarina. Veç 5 sopa mundësisht azi ma të mëdhoj. Okej, po më duket edhe bukën që tash e kemi gati. A të ndihmoj ata marrën e Lin? Bën. A pse që po trajtoj më sa mirë, ma mirë është që e konë që është atë zonë. Po trajtoj, Karo, ma mirë. po të ndihmoj. Se gjithë janë ku Sara veçan, Sara së ndihmon.